me. Një vizitë emocionale në vendin nga ku filloi gjithçka. Vllai George Floydit tek vendi ku një oficer policie I bardhë Minneapolisit vendosi gjurin mbi qafën e vllait të tij. Terence Floyd bën thirrje për qetësi dhe paqe në vazhdimin e trazirave që u përhapën pas vdekjes së të vllait. Let's switch it up, y'all. Le ta kthejmë për lart, le ta kthejmë. Bëjeni këtë në mënyrë paqësore, ju lutem. Do this peacefully. Please. Me qytetet amerikane në flak pas protestave më të përhapura mbi brutalitetin e policisë dhe racizmit në dekada, demonstruesit shqetësohen se thirrjet e tyre për drejtësi po lihen në hije nga dhuna. George Floyd was killed like an animal. George Floyd u vras si kafsh dhe jemi të lodhur. Kjo është norma. Kjo nuk është diçka që është e re. Është në të vërtetë diçka që ka ndodhur dhe vazhdon të ndodhë. Jemi këtu vetëm për të thënë se jemi lodhur nga kjo. Tubimet përbëhen kryesisht nga demonstrues paqësor, të cilët janë shumë më tepër se ata që duan të nxisin dhunë. Megjithatë, një numër protestash kanë përfunduar në kaos, zakonisht pas perëndimit të diellit, me plaçkitje dhe vandalizëm. Por shumica e demonstratave në të gjithë vendin kanë qenë paqësore, me pjesëmarrje të shumëllojshme dhe unifikuese. Black people in this country have never had equal protection under the law. Never. Afrikano-amerikanët në këtë vend kurrë nuk kanë patur mbrojtje të barabartë sipas ligjit. Kurrë. Kur fëmijët e mi të rritur dalin në rrugë duke veshur një kapuç, unë nuk kam frikë për ta. Por çdo nën këtu ka frikë për fëmijët e saj, nëse ata janë fëmijë afrikano-amerikan, nëse janë veçanërisht burra afrikano-amerikan. Është gabim, është e padrejtë. It is wrong, it is unjust. Në vend të përdorimit të dhunës, shumë protestues po gjejnë mënyra për të avancuar kauzën e drejtësisë racore. Si Matt Manning, një avokat nga Texas I cili po ofron shërbime pa pagesë për protestuesit e arrestuar. Ai dëshiron që djemtë e tij të shohin se si ai ka përdorur aftësitë e tij për të mbështetur lëvizjen. Nëse shikoni lëvizjen e të drejtave civile, njerëzit vepruan për lëvizjen duke përdorur aftësitë më të mira. Disa njerëz ushqenin të gjithë të tjerët ndërsa planifikonin lëvizjen, sepse kontributi I tyre ishte aftësia të gatuanin për lëvizjen. Siç e dini, njerëz të tjerë predikonin, të tjerë bën një numër gjërash, në cilësinë që unë shërbej si avokat, dua të sigurohem se kur ta mbyll, ta di që bëra gjithçka munda për t'i ndihmuar njerëzit. Të tjerët mbështeten tek besimi I tyre. Një shkrimtare po I bën thirrje kongregacionit të kishës së saj shumë kulturore të veprojë. As a believer, Si besimtare ajo që më pikullon më shumë është se në një kom që pretendon të jetë I krishterë, këto gjëra në të vërtetë keq interpretojnë karakterin e Zotit. Edhe unë kam dy djem afrikano-amerikan. Një nga gjërat e para që unë mësova kur shpjegova se kush është Zoti është se ai është I drejtë. Por ndërsa protestuesit jo të dhunshëm përpiqen të mbizotërojnë mesazhin e këtyre tubimeve, Shumë thonë se dekadat e shtypjes dhe zhgënjimit kanë çuar në këtë moment të dhunshëm në historinë amerikane. Shumë nga çështjet që ne shohim janë në sistem. Këto janë çështje të ndërlikuara: sistemi arsimor, sistemi I strehimit, drejtësia, rezultatet e ndryshme për afrikano-amerikanët dhe njerëz të tjerë me ngjyrë në këtë vend që kanë ekzistuar që nga fillimet e këtij vendi. Çështje të sistemit që do të marrin kohë për t'u zgjidhur. Ndërkohë, kritikët thonë se pamjet e forcave të zbatimit të ligjit duke shpërndar një tubim paqësor jashtë shtëpisë Barth, në mënyrë që presidenti Trump të mund të shëtisë drejt një kishe, nuk do të bëjnë asgjë për të ndihmuar një komunitet që kërkon drejtësi dhe shërim.